Tani, kemi disa përbërëse që është prosecco, është një vino frizzante me bollicina. Kemi një limon që unë e kam bo gati, pak shiqer dhe produktin tim Balkanico Gin dhe do shkojmë të përgatisim këtë koktelin që quhet Fresh 75. Ok, në regull, nisim. Fillojmë direkt, Tana. Si quhet Fresh 75. Dhe pse quhet kështu? 75 pëse është një koktel internacionale dhe ky bartendi kur kishte kryuar koktelet, dhe më thonë si kishte bo më vërte shumë se ky ishte koktel 75. Okej, edhe ka gjithë Fresh 75. Shkëm hedhim direkt dy bustina shqiqiri për shemët që mund t'i gjem edhe ke kafja, dhe shkëm hedhim 30 ml vetëm e suko di limoni. Limoni për shemë lana ti e këtë dëgjuar shumë herë, edhe kështë pje për shemë e përdorim si për gatuar, si për të gjitha gjojnët, se limoni është diçka shumë i rëndëstishëm në për koktelat. Mendime në një luge nga ta të gjata si që i përdorë, una do shkrim të shkrim pak shqiqirin vetëm me lajmin, me limoni, edhe si që përvojnë guzhinjeri për shemë me të luge në vetë, ne e përvojmë shumë. Edhe këtu shep e këllëbrancën me limoni dhe me shqiqirin. Tani janë, më në fund fare, do shkoj të bëj dy akrobacia. Nese, unë s'du me të vrapë, ti nësë vrapa. Ja, i ka. Ikim. Ape. Okej. Ja dollam. Wow. Dhe më në fund fare të një anë, shkoj marim maklin që thi, mos në shkryet dhe më vërte, po në shkryet pak. Shkoj me hedhim kadale kadale. A ditih kure bëj pisu mamin kë shpia, më thot muna, po edhe sot vidi më thot muna. Të një anë, shkoj me hedhim të gjitha për bërësët brenda dhe shkoj shikërë. Ky koktel, si shto thash, është një koktel fund vitit dhe për festët dhe gota i duar është një flutë. Në regull. Dhe tani, ne do shkrim t'i filtrojmë brenda ke gota. Do t'i filtrojmë anë nëse, për shemë, kur kemi qenë të shekeruar, kur kemi qenë të shekeruar, akullë dhe është thyër dhe jenë disa copot akullë dhe po i hedhëm ne ke gota, sa t'i hedhëm rapë për sekin shkrinjët dhe në prishin shien e koktelit. Okej. Dhe më në fund fare, hapi prosekin tonë. Ti e ki bogati prosekun për fund vitë? Le të themi. Okej. Jurgen, gjithmonë kur jenë e lëvizje, kur vjenë nga Italia në Shqipëri ose diku tjetër, një çantë është mbushur me materiale që të nevojiten? Vete me këta, me thonë drejten po. Okej. Dhe shikon, Jana, kjo është e mbaruar. Prosecco nuk ka nevoj për të përzirë se mrapa e zgason dhe është gati vetëm për të pirë. Vetëm për të pirë. Ishte kjo koktejli që kishem përgatitur për sot. Pero për fund viti është perfekt. Okej, kështu që ne do të bëjmë gëzuar me të gjitha ta që janë duke në ndjekur me koktejlin që kemi përgatitur sot nga Jurgeni i Ciao Shipe. Kështu do të prezentojmë, Jurgen.